Për herë të parë në Vlorë një bar kafe 1912, viti I shenjtë I pavarësisë sonë kombëtare, dhe atë e ka çelur një shtetas amerikan. Është Tony Di Lorenzo që këtë 113 vjetor të ditës së pavarësisë e kremton në barin e tij 1912. Tony Di Lorenzo tregon se është shumë I dhënë pas historisë dhe pikërisht nëpërmjet YouTube-it ai ishte e njohur me këtë ngjarje madhore të historisë së vendit tonë, ndaj dhe bari I tij mori emrin 1912. Tony tregon se këtu është bashkë me bashkëshorten dhe vin pas një eksperiencë pune 5 vjeçare në Tajland. Por paradoksi I kësaj historie qëndron në faktin se çifti amerikan mbriti në Vlorë më 4 tetor 2024, ditën e përmbytjes së madhe të qytetit bregdetar. Hello, my name's Tony Di Lorenzi and my wife and I moved here from Përshëndetje, unë jam Tony Di Lorenzi dhe së bashku me gruan time jemi amerikan që jetojmë dhe kemi hapur kafenen 1912 këtu në Vlorë. Më parë kemi jetuar në Tajland ku kishim gjithmonë ëndrrën për të hapur një biznes tonin. Po përpiqeshim, po punonim, por e shikonim që aty ishte shumë e vështirë, tregu I ngopur, konkurrencë e madhe dhe mbi të gjitha nuk ndiheshim kur plotësisht pjesë e komunitetit. Teksa po kërkonim hapin e radhës, rastësisht pam një video në YouTube, na tërhoqim menjëherë. Sa më shumë shikonim, aq më shumë rritej kurreshtja dhe vendosëm ta vizitonim. Kur erdhëm këtu mbetëm të mahnitur, mikpritja, kultura, njerëzit, afërsia me gjithçka. Në Tajland shpesh ndiheshim të huaj mbase nga pamja dhe vinim re që njerëzit krijonin menjëherë distancë, ndërsa këtu ndodhi e kundërta, që në momentin e parë u ndiem si në shtëpinë tonë. Vizituam disa qytete, Tiranën, Shkodrën, Korçën, Sarandën dhe në Vlorë mbritëm pikërisht në ditën më të keqe të qytetit, më 4 tetor 2024 gjatë përmbytjeve. Qyteti ishte në një kaos me ujë, rëmuj dhe njerëz që përpiqeshin të përballonin situatën. Megjithatë, edhe në atë moment të vështirë vëmë re diçka shumë të fortë. Vlonjatët kishin energji, solidaritet dhe një potencial të jashtëzakonshëm për mikpritje dhe zhvillim, dhe pikërisht për këtë arsye vendosën të përqendroheshim këtu. Sipas Di Lorenzos, prej 3 javësh ata shërbejnë kafe në këtë bar të vogël ku klientët e parë ishin të huaj dhe duke u çuditur me fotot që kanë dekoruar muret e barit, pyesnin se cilët janë këta burra. The business here in Albania is going great. To be open only just a little over 3 weeks, Tani ne shërbejmë kafe këtu tek 1912. Kemi vetëm 3 javë që jemi hapur dhe klientët tanë të parë ishin të huaj. Ata vinë këtu dhe na pyesin, cilët janë këta burra, me fotot e cilëve ke dekoruar muret. Dhe unë flas për Ismail Qemalin, Isa Buletimnin dhe Luiq Gurakushin dhe për atë që ata kanë bërë për Shqipërinë. Ata habiten, por të them të drejtën, edhe shumë shqiptar habiten me njohurit e mia për historinë e tyre. Mua më pëlqen shumë historia dhe përpjekjet e shqiptarëve për liri dhe identitet, dhe nuk ka vend më të mirë për të folur për historinë se sa në shoqërinë e një filxhani kafeje. Pajisjet I kemi marrë italiane. Këtë ekspresin e zgjedha të veçantë në stil retro dhe nxjerr kafen shumë të mirë. Kafen e marrim tek Mulliri. Unë jam një banakier I shkolluar I certifikuar për shërbime në bar dhe për kafe e cappuccino. Dhe kështu çdo ditë këtu tek 1912 ne nuk shërbejmë vetëm kafe, por edhe histori, kulturë dhe një ndjenjë të vogël shtëpi. And they're some of our closest friends already, and we've only been here 5 months. Edhe bashkëshortja e Tonit, Kendall, është shumë e kënaqur në Vlorë. Miss Kendall, I'm Tony's wife and I love living in Vlora. It's a beautiful city and Më pëlqen shumë të jetoj në Vlorë. Vlora është një qytet I bukur. Këtu erdhëm në verë dhe u kënaqem jashtëzakonisht. Çdo ditë ishte me diell, plot jetë dhe atmosferë të ngrohtë. Kind and forgiving of my little bit of sheep that I'm speaking. I am taking classes and learning, but people are so kind. Njerëzit janë shumë të mirë dhe gjithmonë të gatshëm për të ndihmuar. Edhe pse shqipja ime është ende e dobët, ata përsëri duan të komunikojnë me mua me aq anglisht sa dhe din. Kjo më bën të ndihem e pranuar dhe e mirëpritur. Ndërkohë jam futur dhe në kurs të gjuhës shqipe sepse dua ta mësoj. Po planifikojmë të qëndrojmë gjatë këtu dhe dua të jem pjesë e këtij komuniteti, të flas me njerëzit, të kuptoj më mirë kulturën dhe historinë. Vërtet ndihem mirë në Vlorë. Për mua kjo nuk është thjesht një ndalesë, është një shtëpi e re. People are very forgiving of me trying to learn and then they'll tell me the correct word but in a nice way. Çelja e barit 1912 në Vlorë përkonte me 113 vjetorin e shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë, ndërsa bën përshtypje fakti që sipërmarrësit e këtij biznesi në qytetin bregdetar janë 2 shtetas amerikan.